storia ne ofrua të nëshkruaj nëshkrimi të të nëmbukton të pranin e përjedoj edhe së banë. Mirë po tragedin djenë të mabeshjes bakrere të bashkëmishën, prandaj edhe kërpohën të modhja të tasme të mabeshjë në stilit, ajo duhet të rafatit e të tjetë të bashkuara të dalë të rejtëta e të mabeshjë. Nga bashkimi Evropian dhe